Partia e personave me aftësi të kufizuar është shprehur e zhgënjur nga koalicioni me Partinë Socialiste që qeveris vendin bashkë me LSI-në. Në Shkodër në një takim ishte kreu i kësaj force politike, Afrim Jeshili. Në Shqipëri po kryen reforma të rënda, peshën kryesore po mbajnë ato shtresat janë nevojë. Situata e personave me aftësi të kufizuar nuk është ajo që pritesh, ose nuk është ajo që ne dëtuam një koalicion bashkë me Partinë Socialiste. Ne jemi të zhgënjur nga sjellja e kësaj majorance, ende sot qytetarët, personat me aftësi të kufizuar, familjarët e tyre, të cilët mbajnë këto, i marrin pensionin me shumë vonesë. Personat me aftësi të kufizuar ende nuk kanë një përmirësim të situatës së tyre financiare. Situata e tyre financiare është shumë e rënduar, nuk ka as përmirësim ligjor. Neve votojmë të tjerë, faktikisht të tjerë që ne votojmë na kanë dëmtuar neve. Përpara se të votojnë të tjerë, të mendojnë për vetën e tyre. Kreu i Partisë për Personat me Aftësi të Kufizuar prezantoi si kryetar të kësaj force politike në Shkodër Gjin Andon, që njëkohësisht mban edhe pozicionin e drejtueses të shoqatave për degën e Shkodrës të kësaj shtrese. Du bëj një thirrje. Gjithë invalidëve Shkodrës, të qojmë zonin se jena diskriminum. Edhe unë gjithashtu do t'ju përkrahi me gjitha mundësit e mia. Vetë prindërit e personave me aftësi të kufizuar në Shkodër shprehen disa prej shqetësimeve të tyre. S'kena ku me kaluë, para punës, edhe atë lekë që na japin, s'na japin një datë. Asi gjanë s'kena të realizume. S'kena ku mu anku. S'kena edhe një aktivitet me në animu bashkia, një objekt që t'kenë këta të zbavitën dikun. Pendensat janë blokume nga makinat. Kam shkua, kam marë policin, më ka thanë këtë drejtë, shka thanë polici. I thash, a je polici ti, i thash vetë, me hiq makinat. Jena të 25 vjetë që nësë kena pas ku muan ku asë kërkun. Gjaja kryesore është na, kur kena nevoj për karroca, s'kena ku anë kohë në kërkun vetëm në për shoqata satë një satë i tjetër. Kja shtres ka nevoj me kenë një person i aftë për këtë punë për mi u dalë për zëtë. Edhe pse kanë kërkuar shpesher, personat me aftësi të kufizuar vazhdojnë të jenë një situatë të vështirë ndaj të cilëve nuk respektohen shumë prej drejtave që ata kanë.